Uji ka nisur të tërhiqet në disa zonat e prekura nga përmbytjet në bashkinë Shkodër, bashkë me largimin e tij, po dalin e pa dhe dëmet e shkaktuara në shtëpi, biznese, prodhimet bujqësore dhe blegtori. Kryetari i bashkisë Shkodër, Bart Spahia, pa nga afër dëmet në disa banesa dhe biznese në njësinë administrative Bërdic, aty ku uji mbërriti në pak minuta, pa ju lënë kohë banorëve për të marrë masa. Banorët bëjnë krahasimin e përmbytjeve të 2010-s me ato të këtyre ditëve dhe tregojnë se ardhja e ujit në pak minuta nuk ishte ndodhur më parë. Unë kam thënë vazhdimisht, nuk është se është zonë komplet Shkodra, nuk është zonë që është e pamësuar me përmbytjet, por në ndryshim nga tana herë tjera, në ndryshim edhe me përmbytjen e madhe të 2010-s, tu që është jashtë të shpejtësia me cilën ka ndodhur përmbytja. Si ka lënë kohë kërkujt për asnjë reagim. Shqyrë që kanë arritë me shpëtu njerëzit, se shpeshherë ne kena pas telefonata njerëz të merrum se janë gjetë nga një moment në tjetërin të izolum krejtësisht. 2010-ën, e të s'kam pasu i një shplak uj, një atë. Tes, rrëshme, ashe i e vëllinë atë, a kene mlume. Dhe ka ardhë... Në dërë. Për 20 minuta, po në të shkullit. Su, 20 minuta, në të ullë poshtë me një mundialit, kena rritë vetë në same që fëgë e fellëve trishtë dhe i kene ujë mra në shpijë. Ardhja e kryeministrit Rama tek rruga kryesore sa për një deklaratë nuk ju ka lënë shije të mirë. Vetë kryebashkiaku Spahia kërkoi që të mos vihet në Shkodër për show politik, e duke bërë krahasime të pakrahasueshme sipas tij me përmbytjet e 2010-s. Shkodra është në vështirësi në këtë ditë. Tash me ardhmë bash show politike, turizëm politike me provu me ashtu. Këta harrojnë që janë qeveri, këta nuk mundën më as më ju referu kështu kanë ndodhur para 10 vjetëve. Morë zotëni, lene që ka nëllë para 10 vjetëve që nuk ka të krasu me i herë. Por ti duesh këtë detyrimin me ju ardhë në njim, banorëve që janë në fështirësi, këtë detyrimin me ardhë me kontaktu minimalisht institucionet, a i zvjetën e s'kontakton, me thonë ku janë problemet, a keni në i gja nevoj, a keni në i fështirësi, a që mund të nimojmë. Por me ardhë me folë aty dy fjallë, të krasu këtë përmytje me të kalumen, është mua betë kotaj. Gjatë bashkëbisedimit me familjet e prekura nga përmbytjet në Bërdic, kryetari Spahia garantoi vlerësimin real të dëmëve dhe fatura financiare do t'i dërgohet qeverisë për kompensim.